Partia Socialiste është distancuar nga dy antarët e saj, deputeti Alqi Blako dhe kryebashkiaku Armando Subashi, të cilët janë marrë në pyetje nga SPAK mbi mega aferën e inceneratorëve. Deputeti Socialiste Duart Shalci tha se qëndrimi i Partisë Socialiste është i qartë dhe i pa ekuivok se mbështet drejtësinë dhe nuk bëhet mburoja askujt që ka probleme me ligjin. Pyetje. Marrja në pyetje Subashit dhe Blakos, çfarë do të ndodhë nëse do të kemi arrestime të tjera? Shalci. E thash që ne jemi iniciuesit e reformës në drejtësi. Kemi deklaruar qartë azi që Partia Socialiste nuk bëhet mburoj për askënd që ka probleme me ligjin. Këtë e kemi dëshmuar me vepra, ndryshe nga kohët kur prokurorët shantazhoheshin, gjykatësit anatemoheshin, apo gjua krejtësisht e palejueshme e Sali Berishës. Kemi dy kohë, njërën kur pengohej drejtësia të bënte punën e saj, dhe tani që drejtësia inkurajohet të bëj punën e saj. Qëndrimi ynë është i qartë dhe i pa ekuivok, mbështesim vetëm drejtësinë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.